Të nderuar shikues, pavarësisht se të diktuar nga pandemia e COVID-19, kjo fundjavë gjithsesi do të jetë një fundjavë feste edhe pushimesh. Sigurisht që na intereson të dim se si do të jenë kushtet e motit e nuk mungon meteorologja jon Tanja Porria për të na iluminuar në këtë drejtim. Tanja, kemi rreshje shiu si mëngjesin e sotëm me mbrëmjen e djeshme apo përmirësohemi gradualisht në fundjavë? Mirëmëngjes, Alba, mirëmëngjes. Shikues ta dy si ne në fakt më e keqe nuk kanë nisur, pasi dita e sotme do të vijojë kështu me kthjellime të shkurtra, pra vetëm intervale të shkurtra me kthjellime dhe kryesisht brendësira në të gjithë territorin shqiptar. Kemi patur gjatë natës rreshje të pakta në jug dhe në qendër, por në veri rreshtet kanë qenë deri mesatare. Edhe gjatë ditës së sotme mbetemi në të njëjtat kushte të motit, ku brendësira do të jenë të shpeshta, rreshtet do të vijojnë të jenë me intervale të shkurtra, pra vetëm momente me pak rreshje në qendër dhe në jug, por në veri do të ketë rreshje thuajse gjatë gjithë ditës së sotme. Sonte në mbrëmje presim fuqizim të brendësirave në të gjithë territorin shqiptar, pritet që rreshjet të intensifikohen në veri dhe në qendër pjesërisht rreshje të dobta dhe deri mesatare, ndërsa në jug vetëm pas mesnatës. Dita e shtunë do të jetë kryesisht me vranësira dhe me rreshje me intensitet deri mesatar, po ashtu dita e diel nuk është se sill përmirësim të kushteve të motit. Pra përveç ditës së sotme ku kemi edhe moment me kthjellime, e shtuna dhe e diela do të jenë kryefjala e këtyre dy ditëve do të jetë shiu mesatar dhe lokalisht intensiv gjatë ditës së diel. Përsa i përket vlerave termike në të gjithë territorin shqiptar, mëngjesi i sotëm ka patur një rritje me 2 gradë të vlerave termike, duke bërë që edhe në zonat malore ku ne prisnim në fakt që të kishte edhe rreshje dëbore gjatë ditës së sotme të ketë kryesisht dëshira, sigurisht që mbrëmjen e së shtunës dhe të dielën do të kemi edhe shfaqje të rreshjeve të dëborës në lartësitë mbi 1000 metra në veri dhe verilindje, diçka më pak do të kemi në juglindje, dhe kjo kryesisht në mbarimin e së shtunës dhe fillimin e së dielës. Megjithatë, nga dita e hëndër vijim, duke qenë se presim përgjithsisht rreshje shiu deri në fund të këtij viti, do të ketë rreshje dëbore në një pjesë të mirë të territorit shqiptar, pra kryesisht në zonën malore, por në një shtrirje të gjerë të territorit. Maksimumet sot mbeten deri në 13-14 gradë Celsius, por edhe në ditën e vijim, ku ne presim rënje graduale të vlerave termike, maksimumi do të ruhet prej 13 gradë Celsius, kryesisht në jug perëndim të territorit shqiptar. Në zonat malore, termometri gjatë të natës dhe të mëngjesit zbret në vlera negative, ndërsa edhe në mesditë, kryesisht pas të dielës, kemi vlera shumë të ulta, 2 apo deri në 4 gradë Celsius. Kjo është tabloja e motit për sot, për fundjavën, por edhe për te i fundjavës, Alba.